kanë mësu në për arkivat e shtetit, arkivat e bibliotekës, studiues të ardhë shumë fëmit tonë, që Kosova do të dukej 1 milion herë ma bukur e ma mirë në arenën ndërkombëtare, si kur ky vend të mos e kishte fatin e zi me posë opozitë në procese shumë të Rëndësishme, rëndësishme shumë të rëndësishme. vetëvendosjen. Vetëvendosja është kanceri ose sida ose koronavirusi i krejt të zezave të Kosovës, qoftë për mos liberalizimin e vizave, qoftë për mos rehabilitimin e Kosovës në arenën ndërkombëtare, qoftë ato veprimet e tyne me gaz lotësjellës e me gur e me molotov që i kanë gju institucionet e shtetit, e deri te dhunimi fizik i ambasadores amerikane Tresi Jakobson, kur ja kapin krahun duke hinë parlament Kosovës, krejt këto janë njollat më të zeza, e deri te thyrja e poshtrimi që ju ka bën nënës më të madhe të kombit shqiptar, Madeleine Albright, që është thyrë, do më thonë, nga lidert e vetëvendosjes. Sikur këta njerëz, të mos qoheshin arëz kundër demarkacionit, sikur këta njerëz të mos e kallëshin parlamentin, të mos e dhunojshin policinë tonë, institucionet, diplomacinë botënore, Kosova do të kishte komplet një tabelë ndryshe. A të kanë qenë imazhet më të këqija Këta Kosovës? vetëm zi e terë i kanë bën këti vendi prej pakos të atisarit, kërë u propozu, do me thonë, pavarësia Kosovës, që kanë dollë e deri te përdhosja e institucionet Realisht, ta se shtetit. ka një brast, as himnin, as flamurin, as Por saro, edhe po, na boni një rët, po. veprimet e tyre kanë qenë të pa imagjinueshme për botën perëndimore. Do të thonë, veprime të dhunshme, veprime që kanë njerëzit janë vrarë në rrugët e Kosovës. Policia jonë është për gjakë në Atë rrugët e sa kemi Kosovës.